Këtu thuhet gjatë gjithë kohës gjova që thoni që nuk mundat ju ulë palët. Ju jeni presidenti Republikës dhe jeni kryetari i shtetit dhe përfaqësoni unitetin e popullit. Në rast se nuk arrini do të ulni palët politike, ku keni 30 vjet që e bëni çorap të vend, atëherë mendoj që ata nuk ju marrin seriozisht dhe ju kotë sa e ushtroni këtë detyrë që keni. Së pari përgjigjet i dhash më parë, po kuptohet që parlamentarizmi është edhe eksperiencë, është edhe përvojë. Natyrisht që kjo është çështje për cilën këtu ka dhe deputet me eksperiencë që mund t'ja shpjegojnë kujdo tjetër.